Sot merremi me përdorimin sa më efikas të memorisë së brendshme të smartphone-it tënd. Duhet të kujdesesh që aplikacioni i cili në fillim fare të duk cool, por me kalimin e kohës kupton që nuk je duke përdorur dhe aq shumë atë aplikacion, mundohu që të kursesh sa memorie dhe fshi aplikacionet që nuk të duhen. Me anë tjetër, në rast se ke një aplikacion i cili e përdor shumë dhe ai nga ana tjetër do rritet me kalimin e kohës sepse kasheja vetvete rritet, mundohu që të pastrosh kashen ose nga ana tjetër instaloje dhe çinstaloje edhe një herë të gjitha të programin. Një tjetër aspekt i rëndësishëm i ruajtjes së memorisë ka të bëjë me fotot. Pjesa më e madhe e fotove dhe e kamerave tashmë janë të pajisura me opsionin HDR, që është një fuqizim i dynamic range i varietesë së dinamikës në foto, por që nga ana tjetër kushton goxha, sepse ajo çfarë ndodh tek iPhone-i është që bëhen zakonisht dy foto, njëra është normale dhe tjetra është HDR, por ti mund të zgjedhësh që ta mbash apo të mos e mbash normalen. Këshillohet që mos e mbash normalen, që të kursesh sa më shumë memorie. Ngelemi përsëri te kamera, me avancimin e kohërave kamerat bëhen shumë më të fuqishme dhe mund të regjistrojnë formate nga më të çmendurat deri në 4K. Por në fakt duhet ta dish që 4K-ja jo gjithmonë të duhet. Kështu që në rast se ato video të cilën do e regjistrosh me kamerën e smartphone-it tënd, që është pra 4K, cilësia e saj, në rast se ti nuk do shikosh në një ekran të madh, më mirë mos xhiro fare në 4K. Sigurisht mund të përdorësh memorien e brendshme të smartphone-it tënd, por nga ana tjetër këshillohet që tashmë të përdorësh dhe memorien që ta ofrojnë digitalisht serverat të ndryshëm, siç janë për shembull serverat e vet iPhone-it, por nga ana tjetër ka edhe servera të tjerë siç është Google Drive, Dropbox dhe plot të tjerë. Ku praktikisht kontentin, kryesisht fotot, por edhe dokumentat të tjerë, ti mund t'i kesh të ruajtura jo tek smartphone-i jot, por në një memorie digjitale.